nuk e konceptoj fare se si një parti politik mund shkrihet, mund të riorganizohet, po në asnjë mënyrë nuk duhet shkrihet dhe nuk mund shkrihet. Gjitha rregullat e lojës duhet funksionojnë sipas statutit të partisë dhe janë përcaktuar shumë qartë në statutin e partisë se si funksionon partia. Çfarë duhet bëhet me struktura të cilat nuk funksionojnë, se është e pamundur të thuash gjithë Partia Socialiste në Shkodër si funksionon asgjë. Të deleguarët e kryesisë nuk vinë këtu për të bërë çokën e rrallës, por duhet të hynë në thellësi strukturës politike, për të kuptu se çfarë nuk funksionon dhe çfarë funksionon. Dhe duhet të jenë të hapur, partia duhet të hapet.